emisioni shkon që ashtu, edhe njepët energjia, këmbehet që ashtu, dhe ajo s'ka qare pa dalë diçka e mirë në fond. Shumë vërtet. Jemi shumë pra në fillimit të ndrimit të dytë. Ne le ta marrim kështu të prej fillimit. Të hanën... Mos friksohen gratë, se kjo ndrimi i dytë neve pak na friksohen. Të hanën nis çdo gjë. A janë këto ditë pak para fillimit ma stresuse për ty, apo i ke marrë pak me relax për vetën që me fillu fureshëm të hanën edhe prej nga ndrimi i dytë, tregomi pak fillet e diskutimit. Adin që pavarësisht që ki përvoj në këtë drejtim dhe është normal dashnia e që ty të shtyn me bo këtë punë, në kur është objektivin, kameramana, gjithë shka që bot gati është një farë knatësie që ndjej, do me thonë o puna që e du, e baj këtë punë, po me tregu në drejtë so ka mërgjume. Qatë shumë kom emocione dhe shumë po kom qef që kom emocione, se më ka marrë malli pak mi pas ato flutrat në barë. Kjo normal, na që e kena një përgjithësi shumë matë madhe, sidomos që jena drejt për drejt në televizor, nuk është gjithë letë mi ka përsy disa situata, shpesh e diskutojna dhe ma herët që kem të folë që ka ndodhë nëse nuk gjeni mësafer, është këgja fështirë me te i kalu qatë situatë pa u vrejt në publik. Edhe këto janë ato pjesë që ty të stresojnë ma shumë, po tani dikur të bohet pak ma kalon normalitet, po. Që janë mësu që duke qenë për herë ma te për na shumë transparent, ka raste që edhe u tregojmë, shiko se u vënu ose nuk erdhe, edhe e ka përse. Që shmja, po në këtë rast të onë e shumë mirë, se kena me komuniku bashkë me shikuesit, me dëgjuesit tonë ku munde, nëse janë veç në vetura, se po flasim për kohën 15-15, po shumica veç sigurisht dalim pak ma herët bo në gati, o me shkundrem dytë punës, o më këtu të shpia në këtë rast, shumicën rast, se fatkeqësisht nonat me ndrimin e dytë, me drekën, me përgadit, kom ju shoqruane, edhe ju keni me më shoqru mu, se sigurisht që pata, kë emision nuk realizohet, po thamë, kë ndrimi i dytë është emisioni shikuese, nuk është emisioni jam, në me shumë knatësi kom e drejtu emisionin e tëne. Pra fillon 15:15, deri në qëfar ore do të shëshuan me ty? 16:50, 1 orë 40 minuta. Do t'jemi bashkë. Pak para orës 5, atëherë kur e bojmë drimin. Tani, drimin e tretë për cilët e vlerona. Diçka një do të lëmë surpriz, pa tjetër që ta ketë edhe emisioni vetë të hënën kur të njësë ndrimi i dytë, po zbulojmë pak prej procedurave të përgaditjeve, që do të ketë risi që do t'ju ofrohet shikuesve. Sigurisht që mbledhet të shumë ta që i kina mbajtë dhe kemi shiku se ku mundë studio më realizu ke emision më së mire. Kemi vendos, faleminderit Robert Bojaj që ka pranu me ndos studion, kemi vendos mi realizu aty disa emisione. Me qenë se ka me shku edhe në radio, edhe në televizion, studio Robit pritet në këtë vikend të renovohet, totalisht të ndryshohet. Shpresoj që kam e na pëlqy krejtve, sidomos Robit se ka, dhe me thonë, pik dëhtat, po të shenjtë dhe duhet me pas, ka të drejtë shumë. Shpresoj që kam e na përshtat gjithve që gjithë atë kushdo që e bën emisionin mu një rehat me atë studio, mu një rehat me gjithë gjë nga instrumentet që i përdojnë në brenda, se edina me qenë se në radio ka dhe sigurisht ta shumë pjesë të ndishme të cilat veç teknike mu dëmtu. Po ti që ja ke marrë dorën, sepse a ka qenë e vështirë me mësu? Ka qenë edhe nuk ka qenë, me qenë se dhe para 7-8 vite kam punu në radio, më heret, në Radio Këfar. E kemi pas, do me thonë, manual kemi punu, i kemi lëshu muzikat vetë, mikrofonat vetë, kështu që të Robi nuk e kom pas problem të studio, bile shumë ma mirë vetë se je marginal. E kini 100% vetën që je në emisionet në gjithë shka dhe je autentik, po shikuesit atër janë gjdo herë me ty. Edhe njën rahat, kështu që edhe për mua shumë ma letë, ma mirë. Shikuesit po ashtu po shohin edhe promën që prej disa ditësh po shfaqet edhe në ekranin ATV-s, po edhe në gjdo rrjet social. Ti e bukur si për herë, po ajo që ka të lë përshtypje promoja është në vendet të ndryshme që nënkupton që emisioni brenda vetës ka me pas Laramani, pra. Kjo është edhe... Vushtre, të kaloja vushtre, e pres një qmim, nga komuna promovimin e vërtet. Po ashtu në promo janë edhe disa telefonata të cilat ti i ke përzjet, cila ka qenë më fajli ose më e kanë shmja për. Shumë e letë ka qenë kjo pjesa, po du me shudzurosin, me falendru Fatosin dhe Atlantikun, të cilët e kanë jep maksimumin për mu realizu kjo promo.
ato zona që i kina gjetë, o konë tepër e letë se gjatë viteve që kom qenë edhe në mëngjes, edhe në frekuencë, ka pas aqë shumë shikues dhe gjus pozitiv që në lidhë në emision, edhe kom mendu që shumë ma fështirë të shadet i gjoj ata zona që më pëlqeshin mu, edhe kina pas tepër të letë, edhe po besoj që energjia pikërisht taman emisioni se qa ka me përfatsu, i gjej njerëz në promo. S'kom dash me fol, s'kom dash me tregu kur gjë, besoj që ke energjia, pozitiviteti, shikuesit e kanë marrë mesazhin se çka po du me bone me emisionin Ndrimi i dytë, përveç që kanë me kalu një pas dite, shpresoj që të këndshme se që aty është qëllimi, me nda dhe diçka, ndoshta ndonjë story, ndonjë shikuese, pikërisht kurse pret aty, ka njerë të botë shok edhe shoqe prezentuesin këtë rast, shpresoj që kanë me ndje atë komoditet dhe pse jo, të e tregu një historie dikosh, dikoj tjetër më nëshmi ja bo një zgjidhje shumë të madhe, që njëtë ka ndodhë shpesh herë, edhe besoj që të emisionet live, me dëgjues sidomos, me njerës thjesht, po që qojnë dikon ty si person, kam ja rritë qëllimit. Besoj që përpos teje, entuziast janë edhe vajzat në pritjen tonë në ekran. Kur mu, mam, kur mu. Herë ju në mëngjes ma, po pas dite. Tregon pak sa e ke pas, sepse ta theksojmë këtë që është emision çdo ditë, pra nga e hëna në të premtë, një angazhim shtesë i përditshëm që nuk është edhe i lehtë, ne që jemi në ekran për çdo ditë e dim këtë më së miri. Energjia. Sa i ke pas këto mendimet në përkokë, si do ta balancoj, je po ashtu shumë e angazhume edhe në e përhapur në pjesë të tjera, në anë e dy vajzave. A i ke mendu paraprakisht, a ke pas dilema? Jo, o kone njona prej arsyeve që one ju më vënu me emision, se përveç anës politike që s'kom dasht pak më kryq kjo puna e zgjedhjes së kryeministrit, o kone kjo pjesa se njeri sigurisht i ka prioritetet e veta njët, dhe për mu prioritet dhe mbi gjitha është Rana dhe Mara, dy vajzat e mia, se i kom prun këtë jetë me vetë dëshirë, me plot vetdije, edhe normal kom përgjithësin ndaj tyre, edhe o konë kjo pjesa që qysh ja bëj, se ato vinë zakonisht 4:10, 4:30 në shtëpe, qysh ja dalun e me mri prej emisionit, po sigurisht që bashkëshorti, familjartë dhe fatmirësisht më kanë ndihmu çdo herë në rritjen e tyre, jam konkret dakord edhe që kanë shprej ka dishmëri për me ndihmu mu, për mu konë atëre ma e letë. Po çdo herë kom llogarit këtë pjesën, okej, paraditjeve me lirë muna një drek, një sup mja u bogati, me hongër prej me e vajzat, edhe momentin që kom marrë për krahjen edhe emocionalin këtë aspekt, përgjigja më konë pozitive për ndrimin e dytë. E di që i ke shumë të shenjta edhe sigurisht i çdo prind, por ti e ke shumë lidhjen e afërt me to dhe gjithmonë je kujdes të paktën një shujt ushqimore me pas gatume prej durve tua. Është ajo ndjenja që kur vjen me flajt dhe anis thuk puku qa kom lonë sot keq për qika, se po flasim që jena nana, vajza, gra, që po mundohem pak edhe do shta me plëcu këtë pjesën e karierës, se na ndihemi mirë, jo që çdo herë kemi nevojë na për atë punë me bo, po pa e haru, do me thonë këtë pjesën e familjes sa e rëndësishme është, si për ushqim, si e ngrohtësia, që nuk besoj që mundet një babë me sjellë shpe, si nana që shmonët me bo. Se cili vendin e vetë. Se cili vendin e vetë, mundona këtë pjesën, sigurisht, a jam perfekt, jo, mendoj që kam edhe në mangësi, si çdo njeri se si jena perfekt, po për anën e marën ti e nana perfekte, kjo ka rëndësi. Besoj, kjo ka rëndësi dhe nëse po na shohin tani du me i përshëndet shumë se dhe janë edhe vajza shumë të edukume edhe ti për simpatike. Kur jemi të mëmësia, Kaltrin, jo veç nga aspekti karierës, po edhe personal ndër vitet, cilën e ke pas sfidën më të madhe të qenunit non? Në një moment dritrus që sa herë të bjen mend të frikson prej asaj që ke përjetu? Lindja e vajzës parë, me thonë lindja natyrale, o konë njona prej vështërsive ma të mdoja, gjatë gjithë këtyre vitev që kure kujtoj, për mu o konë si proces shumë i vështirë, po fatmirësisht ka kalu mirë pavarësisht gjitha dhimbjeve dhe telefonate e parë që e kom bo, o konë nana e kom bo, hajt njonën e ke bo, po që shke vendos me shku me fëmine 2 dhe 3, oj, qika jam harrohen krejt dhimt, edhe për një me para ishin dhimt, qaq dashnia e madhe është e fëmive që ta ofron në atë rast,
edhe është një farë ndërgjetësimi që te ki thellë në vete, thu çfarë dashnije ko ka me dash një fëmijë tënde, para më që shdojnë nana dhe baba jëtë, dhe një është shumë e mbrojtër, një është shumë e lumtur që ki persona një që dojnë qatë shumë, si nana dhe baba. Më thëmë, kjo ka qenë prej frikrave tua më të mdo. Frikrave më të mdo ka qenë kjo pjesa, edhe pastaj kjo ka qenë dhe arsyeja pse vajzën e dytë kom vendosë pastaj me prun jetë me lindjet cezariane për shkak vështërsive që i kom pas me vajzën e parë. A kom gabu jo shumë mirë, a kom bose shumë mirë, kom kalu tani, kom shiu edhe atë pjesën e qenurit non e vajzës dytë me shumë kraci, pa dhimbje, pa probleme. E di që edhe shumë e hapur në rrjetet sociale, shpesh herë ju jep mundësinë gjithë atyre ndjekësve tu me të pyet çka do që kanë interes. Ose mbas edhe ju në rrjetet sociale, po dhe në përditshmëri, a të buhet shpesh kjo pyetja edhe atë bezdis, kjo me që ke dy vajza, a kem plan me bu edhe një djalë, ose... Jo dhe një, po dhe 4. Për ndryshe po, unë kom qef me pas fëmijë, sigurisht kjo shkon me planifikim familjar, tash edhe planet që kena në asaj përket shkollimit vajzave, rritja e shpenzime, duhet gjitha këto t'i llogarisim, po shpesoj edhe po me shumë qef, kom qef edhe një djalë edhe një vajzë edhe një qka do që tjetë veç një fëmijë shnosh, kom qef me po shumë fëmijë shpe. Okej, uroj t'ju mbushet shtëpia plot edhe të jenë me shëndet. Sa kanë mësu vajzat edhe sa mujnë ato me kalu ditën pa pi qaj? A janë të mësu me alo dhe pse janë moshë vogël? Kundraj që janë të vështërës, shumë pak pinë. Shumë pak pinë, se zakonisht pinë. Po jo, sigurisht janë ato qajat kamomil, ose diçka që shto që ja përgaditi, se qaj i rusit, qaj i zi nuk është shumë i mirë për shëndet. Me gjithat, ka njerë mëdhimën edhe ja u plotësej atë dëshirë, ka një qaj të letë me limon, po nana e tëne, pa e përlunje e nditje bleron. A gjithësysh e nuk e besojnë, po dhe në rrjetet sociale kur flasim me grashtë, e qes zhgymin, e qes gotën e qajit, edhe pi me marifet, diqysh kom qef me pa një gotë mirë, kom qef me pa pak do kikirika, do keksa atë. Po edhe ma bojna për një mepi, në kështë po bëna i gare, e vërtet, për një mepi gjithë të ditë. Një ditë mos me pim dam krytë, se po shtres. A e te pranë me numra, me sasi? 70 jo, ishala. Ja, 70 jo, se jesë që të notën. Jo, 2-3 qaja po, gjithë të ditë 2-3 qaja. Sa ta ke pi? Jo, apo më shë, e lëtë. Se ta mos me pi një ditë më dham kryt me një herë. Ta shko me shku më relaksu, ma si emisioni kësa intervjiste me përvlu. Vërtet, me një herën mramje. Po unë thash, e ki mundësin edhe të ndrimi dytë, po besoj është koha kur krejt shikusit në përshtëpit e tëre. Na i këshin qelsit. O, e kanë kry drekën, darkën e vonë me i thonë, se tash me punë gjëse cili edhe përna shtyhen pak oraret. Në krejt karierën tënde, edhe në televizion, edhe